Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Juldeta provokon Romeon e pyet për lidhjen e Donaldit me Beatrix. Lidhja në sezonin e parë të Big Brother VIP Albania me Donald Veshajn dhe këngëtaren Beatrix Ramosa do të mbahet mend gjatë për publikun shqiptar, edhe pse dysha i dhan fund lidhjes ende pa mbaruar programi, ata vazhdojnë të diskutojnë dhe ditën e sotme. I fundit që e ka prekur këtë temë ka qenë Julian Deda. Aktori e pyeti drejt për së drejti Romeon për lidhjen e Donaldit me Trixën, ndërsa Romeos nuk i pëlqeu as pak tema e hapur, duke u munduar të devijojë përgjigjen. Siç duket, provokimet nga konkurentët kanë nisur që në fillim të programit, dhe me sa shohim, ky program premton shumë deri në përfundim të tij. Jepni mendimin tuaj në komente. A ju duket e drejtë tema e hapur nga Julia apo jo? Dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.